Për çdo Bravo, temë. Bravo, që shtu të pas një energji. Gjithanshme jemi një gazetar. Me këtë fatë në zeti, Halit Veseli prej Gjermanie, po tjerë. Mirë se erdhe, zotri Halit. Është hera e parë që po flasim në ndrimin E para herë, si më interesoj bashkë që ke farë për që të aporë se i këshyri kështu. Në rregull. Po flasim për fjalët e hallkut. Po, të cilat jetojnë, po, hallku shkon, ndron jetë. Çka më pengon mas shumti, kur merë të ka zënë për dikon diçka, edhe tha qyre, por zote, me si ka zënë ti, tha, se pa të ka zënë e ty, e din, me si ka zënë ti e atina, se unë e pa të thëmë vish ty, ma din se del problem, po. Po, pi thëmë, po pse për, edhe mu pa më ka zënë, për çfarë arsye? Pa jo, vish aty pa të ka zënë, edhe, dhe më unë qaja fjala ma kje që se ekziston është. Po, çka, e pse mes mi ka zënë, nëse e ka bon Haliti një gabim, po pse mes mi thonë e ka bon Haliti që gabim ose diçka. Po, qështu ka ndodhë Halit, a... Po, të luta, të luta, po jo, po të len edhe me marak, as mi thonë dikuj, as mos mi thonë dikuj. Veç nga kanë ty, thot, maje që të sekret. E, maje që të sekret ti, edhe tash ti, apo vaki ju ka thonë edhe dhe tjerëve që ashtu. Po, sidomos qëta që thojnë më si të rego tjerëve, dine që. Po, që ashtu. E, që kjo. Je i dytë ose i treti, që ashtu. E kalo bukur, faleminderit. Shumë faleminderit për telefonatën. Kalova të qatë kur e bisedo që nuk prendesh ti fati jo se ti se do. Wow.